Do të vëmë në dukje këtu një pikë interesante. Varrimi me Tuma ka pushuar në Greqinë Mikenase, madje edhe në Kefaloni për para vitit 1400 para erëson. Megjithatë, kur Akili nderon Patroklin në Iliad, ai përdor metodën e varrimit që në atë kohë përdorej vetëm në Shqipëri dhe në Veriun e Largët. Në fillim bëhet zjarrishta, pastaj vihet trupi në mes, pastaj vijnë kafshët për flijim, buzë të turrës së druve, dhen, lop, kuaj e qen, urnat me dy vegje, njëra për vaj e tjetra për mjalt. Djegja zgjat gjithë natën. Data dramatike e poemës ka qenë 200 vjet pas mbarimit të varrimit me Tuma në Greqinë Mikenase, dhe vet Omeri ka jetuar 600 ose 700 vjet pas saj kohe. Por, ai ka shkruar me përpikmëri drejt veri perëndimit për origjinën e Akilit, për varrimin me Tuma dhe për praktikat heroike. Mbasi Shqipëria ka qenë dhe është atë dheu i heronjve.